Okej, Bashi, pytja është e njëjtë, pra njëta pytje që i bëra Arkiplarit edhe Lubonjës. Ku e bazon Berisha Rama këtë lloj sigurie? Shiko, ka një paradoks shumë të madh, në fakt, po ti bazohemi sondazheve ku del mbi 50% e qytetarëve kontestojnë punën e qeverisë. Ndërkohë, në mënyrë paradoksale, del që kontestojnë edhe më shumë opozitën. Pra ka një nevojë ulëritëse të shqiptarëve për të ndryruar qeverisjen, por kemi edhe një pamundësi të opozitës për të bërë bashkë dhe për të kthyer në alternativë që të vinë pushtet. Këtë lloj paradoksi nuk po e shpjegojmë dot, domethënë këtë lloj pike. E kuptoj që Rama, madje kjo lloj sigurie e ka bërë Ramën që kryeministin Rama që ta thotë publikisht që unë e shkel ligjin, siç tha herën e fundit për këtë KQZ-s që e ndalon dhe në shpërblime po tha jam budallëqe dhe e pranoj që shkel ligjin. Kinezërira. Kemi një kryeminist që thotë që unë shkoj në parlament kur dua unë, që në kushtetut nuk e ke fare kur doja ai dhe ose duhet i pëlqej opozita. Nuk ka asnjë nën kushtetutës që duhet i pëlqej opozita kryeministit me shku në parlament. Nuk ka asnjë nën që i lejon kryeministit tek që thotë komisioni hetimor parlamentar nuk dua unë të bëhet. Megjithatë, edhe pse e ka shpërfillur, madje edhe mazhorancën vet, e ka kthyer nga rubrik parlamentare në rubrik kryeministrore, se një kryeminist që deklaron kështu normalisht që e ka shbërë dhe mazhorancën, dhe prapë kemi këtë paradoks. Dhe edhe pse nuk na ka qeverisur keq opozita këto 10 vite, po qeveria, faji i opozitës është që ose të paktën i atyre që morën përsipër ta bashkojnë, është se në këtë moment jo vetëm që nuk e bashkuan, po është edhe më e ndarë se ç'ishte para 2 vjetësh, po të kemi parasysh që Duka ka dalë vete, me Diun vete, Dashej me Patozin, Idrizi nxori kandidaturë, Berisha nuk ulet me shumë tjerë, nuk ulet me Ali Behajin, ndërkohë që, do të thënë, koncepti politik është që kur ti do të bësh më të mirën për partinë tënde, nuk ka pengesa për të ulur me askën, do të thënë, nëse do të bësh të. Dhe jemi përballë ka situata absurde, fakt që në një anë duan shqiptarët të mos ta kenë këtë qeveri, në një anë tjetër nuk kanë nuk ka rinë dot të bëhen bashkë me sjellje të opozitës. Okej, Hyseni,